fjallë për klubin më të madhë në Kosovë dhe rëndëmish Prishtina është shumë cinike ndaj se cilë skuadrë nuk e të dorë nga suksesi dhe nuk e cilë shënë atë sukses nëse fiton në temë as ndaj Malisheves, as ndaj Dugajin dhe as ndaj Frizojt. Ajo që kam kalon për shtypja dhe kam analizuar për këto gjiro si tërsi është që Malisheve ka një defekt në defanzi ku pranon shumë let gola dhe në aventura, kjo vjen si pasoj aventurave që i ban shumë në, në ofanziv dhe futbolit të hau. Por, por e konë një armë që nuk e kanë, kanë skuadrë atjera, kompakcine ekipit dhe kjo vjenë si rezultat që shumë emra, shumë futbolist aty luajnë që një ku bashkë dhe rrëdhë janë të komponuar si skuadër. Sa i përket Prishtines, duhet me thonë një, një fakt e që lidhet kryek me trenerit. Konsideroj që arma më fort e Prishtines, në base pa, pa ja hek meritat e se cilë t'i individ që performon atu, është trenerit dhe për këtë ki ka marësujet e mija. Nëse i marëm drimet kur i bën trenerit, e shohëm që Prishtina shënë në ngollë gjdo pasi që trenerit i kryon drimet. Do të thotë, është një aspekt taktik ku variacionet e trenerit janë të Dhe në këto konteste shiet, shiet identiteti i trajnerit dhe vlerësohet puna e trajnerit. Për vetë skemes filestare që e vendosë në loj, ledzimi lojes dhe ndrimet në skuadr janë jan shumë kruciale dhe janë pjesa qëndrore ku trajneri matët, matët me, me to dhe këtë përbën në njërën matë mirë trajneri francesë të këpërshtinë. Petrit, kemi raste nga këtë është? Këtë kemi, kemi rastën e pozitës që asë shloje, ku e kemi në minutën e dytë, dhe më thonë tretë, golin e Hazrolaj, ku asistenti ngritë flamurin për repozitja është lojë, ja tash është dhe ta kemi në konë reale. tu është fështirë për mi po, mi vlerësu në apozitin e është lojën, këto këtë kënd të kamera, dhe më po kemi këndin tjetër, ja kë ngritë flamurin për repozitja është lojë, janë këndin tjetër, ja ku ka gjecë asisteti, ka gjecë pak mrapa, Shtu që që Hazrolaj bazë të kontrolimit nga ona avarit, është rritori i Prishtines, ka ona djathë është maja bansur, tash do të kemi edhe vijen, do të ne përgjia dhe vijen, ja ku kam betë, ja rritori i Prishtines është maja bansur, ja ku kam betë po. asistenti, do më thonë goli regullt, dhe me kontrolimin e vorit, asistenti do më thonë kam betë brapa, do më thonë është gabim, s'ka mujtë mi për cilë rritori në fungnit, apo të para fungnit, si shtojmë të pozita e shlojë, dhe me të drejtë Bashdimisht po këshilohen gjyqtarët anësor që të presin. Êshtë pra në në këshilohen përshkak se duhet mund që zu krejt përmja, dhe desat hynë gollë po për nuk hinë, atë e ngrisin flamurin. Kështu që këka prit oh. dhe në fund të aksionit e ka ngrit flamurin, nuk ka qenë një pozicionu fatkesisht mirë, dhe kështu që me kontrolimin e vajt është pra nuk golli i hazrole. Edhe një rast qëtër? Kemi rastin e, e, dy kartonave gjakës, kemi në minutën e 22.22, Ja, këtu pretendoj kështë kinëse për penaltimi, për dora këtu ka qenë pozitë naturale, kështu që gjaka